Mbajtja për herë të parë një këshilli të stabilizim asocimit në Tiranë. Për bashkimin evropian është një sinjal i qartë mbështetës për Shqipërinë. Përfaqësuesi i politikës së jashtme, Josep Borrell, dhe komisioneri për zgjerim, Oliver Várhelyi, konfirmuan se Shqipëria ka ecur përpara në reformën e drejtësi dhe inkurajuan të vijojë në këtë drejtim. Mesazhi kryesor nga ky mbledhje e këtij këshilli është angazhimi jonë i patundur për integrimin evropian të Shqipërisë. Ky vend ka treguar një angazhim të fuqishëm ndaj reformave të nevojshme dhe ka arritur etapa të rëndësishme, veçanërisht në fushën e drejtësisë. Ne duam që ky rajon të jetë pjesë e bashkimit evropian sa më shpejt të jetë mundur. Para mysafirëve nga bashkimi Evropian, kryeministri Edhe Rama tha se asnjë person që ka lidhje me krimin nuk mund të ketë mburoj shtetin, ndërsa premtoi reformë të thellë për prokurimet publike. Koha e të paprekshmëve dhe koha e të strehuarve në ombrellën e pushtetit ka mbaruar. Partia Socialiste që qeveria nuk ofrojnë shërbime avokatie për askën. Borrell dhe Rama njoftuan edhe dakordsim për tërheqjen e Shqipërisë nga projekti i pasaportave të arta, por jo nga amnistia fiskale. Ne patëm mundësinë të mirëpresim deklaratën e zotit kryeministër që skema e pasaportave të arta nuk do të ndiqet më tej. Ne nuk do të nxjerrim më këtë iniciativë në tavolinë pa parë si do të përfundojë çështja në Gjykatën Evropiane. Kemi folur për amnistin fiskale, duan të vazhdojmë punën me ekspertët, ne nuk heqim dorë. Gjatë konferencës së përbashkët, hapësirë të veçantë zuri edhe dialogu Kosovë-Serbi, për të cilin ata shprehën besim për zhvillime pozitive në takimin e 18 marsit në Ohër. Dua të besoj me gjithë zemër dhe me gjithë mendjen që asë njëra palë, asë tjetra nuk do t'ja lejojnë vetes të mos e përqafojnë plotësisht dokumentin. Realisht shpresoj që të shtunën të dyja palët të vinë me një qasje konstruktive. Komisioneri Várhelyi njoftoi edhe ngritjen e Kolegjit Evropian në Tiranë me financim nga Bashkimi Evropian, ndërsa përmendi edhe një sër investimesh dhe projektesh, veçanërisht në fushën e energjisë.